Po të varen nga ne, të gjithë dhe donim që jetën ta fokusojmë tokën tonë. Mirë po janë problemet e shumëta, ato që na shtyjnë, të zgjidhim rrugë tjera me shpresën për një jetë sa më të mirë. E mira dhe e keqja janë bashkë aty, kudo ku të jetojmë. Te hyrat financiare, kushtet e punës, shërbimet publike janë shumë herë më të kënaqshme për ndim. Ato janë shtete me traditë shumë vjeçare dhe me ekonomi prodhuese të fuqishme. Rehatia dhe jeta cilësore të ofrohet me qëllimin e vetëm që ju dhe familja juaj të integroheni sa më mirë në shoqërinë e tyre. E çka do të thotë integrem? Integrem e thënë shkurt e shqip do të thotë tjetërsim. Tjetërsim që ndoshta nuk ndodh me ju e me fëmijët tuaj, por gjenerata e tretë, e katërt, herdukur e humb lidhjen me tokën tonë. Mjafton të shohim shqiptarët e Italisë, Greqisë, Ukrainës, Amerikës, Australisë e shumë vende tjera kudo në për Evropë, që janë tretur në plotnin kulturën e tyre tre. E që nuk kanë as pak faj, ata lindin në një vend tjetër, shkollohen në një sistem edukativ tjetër, me hem, simbole e gjuhë tjera, me meq e mikesha për rreth që sillen e mendojnë si ta. Dhe Kosova thjesht mbetet një kujtim i prejardhjes së të parëve të vetë. Pra ndaj, nuk duhet haruar asnjëherë arsyet që ju shtyen ta lëni vendlidhjen për një tarmë sa më të mirë. Jo dhe se cili që jetoni jashtë saj, keni shkuar për të zgjidhur problemet që ju kanë vështërsuar jetën këtu. Punoni vazhdimisht që ta mbërrini lirinë financiare që do t'ju bëj të jetoni të lirë. Qoftë duke investuar atje ku jetoni, apo në Kosovën tuaj. Shihni të tjerët që janë kthyer këtu, çfarë rrugë kanë ndjekur, dhe të jeni të sigurt se do të shihni rezultat. Kosova është nëna juaj dhe ju sheh si fëmijët e saj. Ajo uron herdo kur do që t'ju ketë prapë në folinë e vet. Ndoshta sot mund të jetë ëndër për ju, por nesër mund të bëhet realitet.